صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم متعرب برا لينيس محمد عليه الصلاة والسلام كاتين لارسير تبلوت على محمد صلى الله عليه وسلم طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بعد عالي الله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد من عليه السلام Derite Muhammed alayhi salatu wasalam bakoja në të cilën fshihen ligjet e akidës besimit janë të pandryshuara fare absolut Salatu wa tamu teslima ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma akhrijna min al-zulumati al-wahmi wa akribna binuri al-fahmi wa sahil akhlaqana bil-hilm wa ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa ba'd yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi al-kareem ba'd a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi r-Rahman r-Rahim iqra' bismi rabbika al-ladhi khalaq khalaq al-insana min alaq اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم Në ligjëratën e fundit për ata të cilët e përcjellin do të thonë në vazhdimësi ne arritëm në kapitullin e parë jemi duke biseduar që nga lindja e Muhamedit alayhi salatu wasalam deri te shpallja i nore Allah subhanahu wa taala pastaj fillon kapitulli i ditë i cili bisedon nga shpallja e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deri në hijratin, emigrimin. Pastaj kapitulli tjetër me radhë. Sonte jemi në njësien e fundit të kapitullit parë ku ne kemi arritur me Muhammedin alaihi wasallam bashkëvisht duke përcjell jetën e tij deri në 40-vjetorin e datëlindjes së tij. Edhe për mbrëmën herë thonë që ai duke qëndruar në një shpellë e quajtur Hira në kodrën Nur disa mila afër Mekës pas 3 viteve duke qëndruar i izoluar edhe i vetmuar në një moment të caktuar kur atë dit i kështë mbushë 40 vjetë e 6 mujë e 12 natë në mbrëmje të ditës e han e erdhi me leku Gjibrili alayhi salatu wasalam me shpallën e Allah subhanahu wa ta'ala duke i sol disa ajetet e cilat janë shumë të njohura në mesin e muslimanëve janë ajetët pikrisht të cilët i lezohen në fillim. Ngjarjen e zvritjes së vahjit dietarët musliman, sidomos ato të shkencës historisë dhe lëmive të hadithit i kanë transmituar dhe janë të kategorisë e vërtet e hadith sahiha, neve si të gjithë historianët e historisë Rasulullah s.a.w. të cilë që në bazuar në hadithin e Aishës, radiallahu ta'ala, e cilë ka transmituar ndodhjen dhe ngjarjen e shpalljes së vahjit nga në Allah subhanahu ta'ala diri të nga mërë a.s.
Aisha thot për derisa Rasulullah alayhi salatu wasalam qëndronte në Hira, një natë prej natëve i erdhi me lejtë e Allah subhanahu wa ta'ala edhe e porositi me fjallën Iqra, tha lezo. Rasulullah a.s. tha unë nuk di të lezoj. Meleku e përqafoj dhe e shtrangoj Rasulullah a.s. dhe i tha lezo. Përsëri tha unë nuk di të lezoj. Keni kujdes, janë seher kër Rasulullah i ka thonë unë nuk di të lezoj, vetëm e ka kapluar një emocion i frigës, i trishtimit, edhe i ndryshimit të ngjyrës së fytyrës. Dhe kër i ka thonë nuk di të lexoj, nuk ka qenë që ajta vërteton se nuk di të lexoj, por ka qenë filozofia të shpreh habi, se shka në kjo punë, nuk di me lexoj, shka në të ndonë. Dhe atë kuptimin kushje. Dhe dhe për të ratë atëherë, meleku e Allah subhanahu wa ta'ala e përgjafon, e shtrangon edhe i thonë, i thra, bismi rabbi kalladhi i khalak, lexoj në emër të ati i cili të ka krijuar. Përfundon do më thotë ajetët të cilët i ka sollon në këtë rast Gjibrili alayhi salatu wasalam pa i dhënë njoftim të nga berit alayhi salatu wasalam se unë jam Gjibrili alayhi salam. Edhe pa e ditë do më thotë Rasulullah se kush ishte. Edhe nga e moment Rasulullah alayhi salatu wasalam thotë e ka plojë një frikë, një trishtim, një dridhë. Edhe së shpejti e ndërpreu atë vetmi në atë shpellë Hira ku i kështë bënë di vite në radhë. Kjo ishte viti i tretë në të cilë Rasulullah i kështë fillu dhe mëtë të jetë izoluar në Hira. Friga boni që ajtë ndërbret, do më thonë qëndrimin e ti në Hira dhe së shpejti këthehet në Mekke, zbret në qytet, të gruaja e ti e ndërshme, Khatijja radhiallahu ta'ala anha. Dhe dhe posa arri në shpi dhe më thotë, Khadija e ka pahën, e ka njoftë, duke pas parasysh se kanë qenë të martuar, do të thotë kanë jetuar gjatë kohë para kësaj, e ka pahën se kjo gjendje e tij nuk është normale. Edhe pa prikmat, do të thonë Rasulullah me shpejtësi futet në shtëpi, edhe i thotë asaj zemmiluni, zemmiluni, mbulomni, mbulomni. Në transmetim e flasë Rasulullah, do të thonë ka një shmjell dhe Khadija ka pranuar me moralin e saj, me sjelljen e saj, me ngrohtësinë e saj, me përkrahjen dhe mbështetjen që e ka dhënë Khatijja radhiyallahu ta'ala anha. Edhe një legjërat e kemi cekën se pse Khatijën, Rasulullah a.s. e ka dashtë edhe i ka vdequr nga të tjita gratë, pikrish për këtë moment ku ajo ka përkrahën të themi, e ka përmbajt edhe i ka përgdhejnë në një formë. Ka qëndru një tijlë dhe ka thonëm Khatijja radhiyallahu ta'ala anha se qëka të ndodhi, që ka ndodhë kjo trishtim, kjo ndryshim i karakterit, i sjedhës, i frigës, i ndryshimit të njëra në thyrë. Rasulullah a.s. thot në këtë khashitu ala nëfsi, si gruje të është, i bërë më dhe këtëdoj Khatijë, u frigova për vetën timbe. Në këtë isha gati në rëzik, edhe këtë që ndodhi e ka pa në gati si sulë. Për në qast, ka kalua në gjithë kjo dhe ka fillu të këpehet jetë në normale. Rasulullah të stabilizohet nga dhe nga dhe. Ma stabilizimit e ka borën në Khatijja, Rasulullah edhe e ka quen të një gjall i agjës saj, i cilë ka pas jemi në Waraqa ibn Nawfal, ka qeni vetëmi krishter në atë shëqëri, i cilë ka ditë me shkrujt edhe me lezuar. Tevratin edhe në gjilin, dhe dhe nashmorë me libra, e paka shumë që kanë borin hinore dhe i njehë këto elemente. Miru parë se të shkojë, dhe më thëtë atje, Khatijja i ka thonë një përkrahje, Rasulullah i ka thonë se le të jetë mishde kjo ndodhje, se ti, Allahu nuk të poshtronë, nuk të nënçmonë, nuk të dëmtonë. Ti e njeri që i viziton të afërmit të tu. Ti e njeri që i përkrahë të varëfurit. Ti e njeri që i ndihmon ata kategori njerëzish të cilëve i është barë zolonë. Dhe më thonë ti e njeri që i përkrah iniciativet e mira në përgjithësi. Dukë vazurë Khatijja në moralin dhe cjellin, karakterin në Rasulullah a.s. të mëherëshëm, e ka ditën se këtë njeri nuk gudzon, nuk mundën që të prejtë një e keqën. Dhe në shkoj njeri të Waraqa ibn Nawfal, i cili ka pasë në afer 19 vite, pleqëri.
edhe ka qenë i vërmur, qërë nga plesnija e madhe. Edhe mori leje dhe hinë brenda, zhvillon një besedë me Khatijxha, radhiyallahu ta'ala anha, e lajmëron, Waraka ibn Naufel, djalin e mingjes, se burrit tem i ka ndodhur diçka e cila ka sjell një ndryshim radikal në jetë. Ka thonë Waraka, urdhno djalo, tregoj çka ka ndodhur, çka ke parë. Edhe i tregon Rasulullah alayhi salatu wasallam, përderisa qëndroja në Hira, më erdhi një send, të them, i cili më shtrëngoi dhe më urdhëroi që të lexoj, unë nuk disha ndodhi kjo dhe u ktheva në shtëpi. Waraka ka thonë, kjo është namus, bukfalisht në hadith. Ka thonë, kjo është besniku i Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili ka sjell shpalljet e Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili konkret i ka ardhën edhe Musës a.s. Ka thonë, për tja mishë se ti je pejgamberi këti populli, edhe je vula e profetëve tek njerëzia. Ka thonë, kam dëshirë, si kur të isha i ri, të më rinjë ti kur të bëhesh pejgamber, kur të shpallësh, kur ta ngritësh zërin për këtë punë, unë kam pas dëshirë të të besoj, të të ndjeki edhe të përkrahi. Edhe ka thonë një element tjetër, ka thonë, sukur të kësha mërinja të ditë kur populli jetë do të dëboj, të nërgoj nga vendi. Ka thonë Rasulullah a.s. a val, a do të më nëzjerën nga vendi, nga vendinja? Ka thonë po se kjo është një ligjë i ketë këtim në njerëzve sukur ti që po do mu shvalë. Dhe më thonë ligjë për nga mërën është, që ata seher kur janë shpallë në një popull, popull i tiri i ka lërguar. Dhe në kjo biset, në form të dialogët ose të informimit, edhe të lajmërimit me ka që marë fund, edhe Khatijxha, së bashku me bakshorti në sajtë, dhe Muhammedin a.s. këpehen në shpip. Në këtë vend të thebo, se në këtë ku kemi arritën, pas kësaj ka ndodhe një ndërprerje e vahjit. Është një kapitulli i cili i ngjitet kësaj që po themi. Sipas transmetimeve të shumta, do të thotë variantet që ekzistojnë, ajo që është më e mbështetur, edhe më autoktone dhe më sakt, është se pas këtij rasti 6 muaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk i është paraqitur Xhibrili alaihi salatu wasallam. Gjatë kësaj periudhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam është dëshpëruar. Edhe ka hadithet e vërtetet e cilët i transmiton Imam el-Bukhari, ku të regon se Rasulullah a.s. se her që kapte aj hidhërimi, aj dëshprimi i kësaj që ndodhi, duke e kritikuan vetë vetë asë ndoshtë nuk patë sjellje të mirë, dhe ajati me leku, se her Rasulullah 6 muaj ka bon tentativ të shkon në kodra dhe në majtë të kodrës nga lartë atje të gjumë vetë vetë në poshtë, të mitë vetën. Kjo është rasti vërtetë dhe në çdo herë kur ka dashur Rasulullah të xhur vetëm nga nalt, i është paraqit meleku me një zë i cili thot: "O Muhammed, ti je i dërguar i Allahut subhanahu wa taala." Prandaj mos vepro kështu, mos u dëshpëro. Tash kthije. Prapë ajo s'është paraqit në një kohë, në do vetëm në formë të zërit, përsëri Rasulullah ka përsëri gjestin. Derisa është paraqit thot në një ditë mos 6 muaj. Si pas transmitime më të vërtet. Thotë në një ditë prej ditëve, për deri sa unë, isha duke herë se rrugëve të Mekës, ku kisha për qëllim të dalë, dhe më jashtë të Mekës në një kodër. Thotë më bërtiti një zënë. I cili ka thonë, o, Muhammed. Dhe thaj, vita kokën lartë, kjo është hadith, që vë thëmë, citat. Thotë, kërë pash me lekun, i cili mu lejmruat herë në Hira, kishtë jenë i ullur në një karrik, e cilja bulon të të më thonë zvrastirën nërmet qiejve dhe tokës. Në gjerë në transmitim qëtër thonë, kohën të kishpasëm të më thonë prik të deri në lartë në qiejve. Kryes, të thëmë tash në më thonë me lajke, ose me qera dimenzione e madhe e cila për fuqirë, në më thonë aftësinë e njerëjut për të pasi trupa në shepëmullë. Në thonë Rasulullah nga kjo u trishtohë. U frigova shumë nga e pamje qështë gjigante dhe më këtë hapsiren që e ke këtë në zbrast, ka qenë një trup i me lajkës Gjibril, a.s. i ullu në kursi. E dhe thot, këto ka darë nga jetet e dita, e dhe thonën, ja e juhel mudet të firë, kum dhe endhirë, se Rasulullah nga këtë rast ka shkuar të shpije, i njëjt me qëto emocione, friga, dridhe e të tjera, Khatijxha për sëri e ka mbuluar.
kur e kam përnuon i ka arë Gjibrili me jetë i ka thonë, ja e ju hel mudethir kum dhe endhir, o ti imbuluar ngritu dhe tërheq vërejtjën ose vëmendjën shoqërijes. Më thonë njësja aksionit punës misionit. Të në jetë ditë. Kjo ishte historiku, një fillimit të shpallis Rasulullah a.s. i bazuar në hadithin dhe Aishës radiallahu ta'ala në herë konkret, dhe në ndërpritja vahit dhe rifilimi i saj. Kjo është një paragraf dhe më thonë i shkurtër historisë Rasulullah a.s. kurse ne, nërë tjera tashe të tjë do në thotë, do të bëjmë analizët e mbarë ulemave mbi këtë tekst të cilët e analizojnë dhe diskutojnë dukurien e quajtur vahji ose shpallje. Duke pas parasysh pra, se shpallja përbën elementin më të rëndësishëm të dinit të Allah subhanahu wa ta'ala, edhe është themeli i feve në përgjithësi, ose i fesë islamë që fillimi nga Ademi a.s. deri te Muhammed a.s. Dietarët, ose intelektualet jo musliman, ose ata të cilët kanë bërë një luft ideologjike kundër dinit të Allah subhanahu wa ta'ala, ose kundër personalitetit të Rasulullahit a.s. Ata gjithnjë duke e ditë rëndësi në vahjit, kanë filluar të bëjnë analiza të pa baza, analiza të pa argumentuara, as në Kur'an, as në hadith, as në logjik. Kretë ka qenë qëllimi që ata duke e ditë rëndësi e vahjit në dinin e Allah subhanahu wa ta'ala dhe të muslimanët, i cili thashë është element rëndësishëm, që me anë të asaj, nëse ata do të arri që të dopsojnë besimin e muslimanëve në vahjin e Allahu subhanahu wa ta'ala, ato më pas do të kenë kritësisht punën të lehtë për të futë muslimanët në dishim, ose për të qumë muslimanët në kufër për disa elementet të cilët në të ardhme do të lajmrohen ose para lajmrohen dhe kërkohen që të jenë nivellit të besimin në kuadër të shpalljes së Allahu subhanahu wa ta'ala së të vahjit. Se vahji dhe kuptimi ose besimi i ti janë dyer në përmes të cilës hijet në dinin e Allah subhanahu wa ta'ala. Me anë të shpallës janë të lejmruara dhe të kërkuara qështjet e besimit ose qështjet e metafizikës e lgajbijat. Me anë të vahjit është zbritën shëriati i islamit. Me anë të vahjit Rasulullah ka paralejmruan sende për në të ardhme, edhe me onë të vahjit Rasulullah a.s. ka folën për gjërat të kaluarës së hershme. Këto i ke dhe elementet tjera në Kur'an, i ke në hadith, edhe ma gjërë i ke në dinin e Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse keni arrit të keni të qartë çështjen e vahjit, ju më të tje e keni punën të kryer. Çdo gjë që ka ardhë nga përmes këti burimi, çdo informat, çdo kërkes, çdo ndales, nëse ka arë nga kjo, e vahjit dhe ju e besoni ati, ju e keni të qartë edhe keni lehtë. Nëse në këtë dishoni, ju kërkesat, rezultatet e kësaj, kritësisht e keni të pamundur t'i besoni dhe t'i kaloni. Dallimi i shpalljes, në falos i njeriut që lembrohet me shpallje, edhe njerëve të sëve të vënë ligje, është se një njeri inteligent edhe i menqur, ose i ditur, duke u bazuar në këta mundësi, dhe më thonë në inteligencën, në ditorinë, dhe aftësinë e ti, vën ligje për të tjerët. Për shumë ligjet pozitive që i kemë në botë. Kja është një njeri menshur, inteligent, i cili si produkt i asaj, ka rritë që përpilon një qështje të ligjit. Kja është njeri. Kurse profeti, është njeri i cili pranon nga onë Allah subhanahu wa ta'ala, nga krijuesi i ti, dhe të njëjtën e transmeton tek ummeti, tek njerëzia, me kusht pa e shtu, pa e paku, pa e ndryshu, ose të themi kushtimisht, ai e përcjell të njëjtën bukfalisht, sikur shka e pranon prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është dallimi ndërmjet vahjit edhe njeriu të menqur, inteligjent dhe i ditur. Do të thonë njëri bën prodhim të vetvetes, me garonca apo pa garonca, kurse ki profeti e lajmëron atë ose e përcjell të cilën e ka marrë si informat vana Allahu subhanahu wa taala. Po shpallja tek pejgamberët ose shpallja tek njerëzit bën ndryshim. Të themi në jetën e tyre, aq të madh sa që mund të dallohet në tot periudha para profetike
edhe periudha mas shpalljes alayhi salatu wasalam. Deri dje ka qenë njëri i dashur, i moralshëm, me karakter i këndshëm për të gjithë, prej sot e këndej Rasulullah alayhi salatu wasalam me anë të vahjit i cili do të dallon nga të tjerët, për nga ana e aftësive tash, për nga ana e kualitetit, cilësisë, kategorisë, nivelit ose derëngjës së fadiletit, ose për nga ana e dashurisë së Muhamedit alayhis salam kundrejt Allahut subhanahu wa taala. Këto e bën një ndryshim të madh në historinë e këtij njeriu. Mirë, po këtë kjo në herë fillimisht do të rrezaton një distancë shumë të largët me shoqërinë edhe umetin ku ka jetuar. Njerëzit do të fillojnë të largohen, ta praktikojnë, ta urrejnë, ta persekutojnë, ta dëmtojnë fizikisht ose thjesht ta ignorojnë fletësisht, ta izolojnë. Do t'i duhet shumë kohë Muhammed a.s. që ta vërteton të njëjtën, do të thotë që unë jam po ai njeri për të cilin keni pasur domethënë ideja ose vlerësime pozitive, por mua ka ndodhur një fenomen i cili më ka ardhur, do të thotë nga Allahu subhanahu wa taala, i quajtur wahyi fe, me anë të cilën Allahu subhanahu wa taala juve edhe mbar njerëzis u adon të mirë në herë edhe përgjithmonë që çet në rrugën e drejtë, e cila shpihet definitiv nga ana e dritës, e përparimit, suksesit, dashurisë në Allahut, në nështrimit, adhurimit të ti, dashurisë e njerëzive, barazia, e tjera, të cilët në këtë botë selin garonës, lumturin, dhe në botën tjetër, shpije në gjennetin e Allahut subhanahu wa taala, në të cilën, si strukturë dhe në totë Kurani, nuk ka element me të cilën ju në argumente të më thonë, ose fakte, mund të mbështeteni që ta mës të pranoni, se ta refuzoni shpallin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është një element. Një element tjetër është se mendimtarët ose inteligjenca e perëndimit, e përgjithësi, kanë bënë përpjekje që vahjin e Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili është për ne i pastër, i qiltër dhe i qartë, kanë bënë përpjekje që ato ta bëjnë të dishift, të mjegullt, duke përzier vahjin me inspirimin, ose me hadithu nefs, dhe më thonë të folurit me vetë vetën, ose të folurit me shpirt. Disa e kanë gjujtë në shpalljen si loj smuje, dhe më thonë se Rasulullah ka qenë kategorie se tip në tirë nervoz, edhe zakonisht ka qenë i prekur me një smuje e cile e ka qitë në trans edhe ka fillu të fletë kësi fjallë. Dhe më thonë ka kësi kategorie. Vetëm me qëllim që të bojnë të mjegullt shpalljen, vahjen e Allah subhanahu wa ta'ala. Ne kur i shqiptojmë do në tëtë këto akuzat të rana, por të pabaza, në bas të hadithit të Aishës radiallahu ta'ala, me cila e shëron mirë, ndodhje se si ka ndodhë vahjen e i shohim, se ato janë përpjekje që sharake, por me qëllim që vetëm e vetëm të mjegullojt do në tëtë dëkurien e vahjit si e pastër për ne, që ta arrin të fusin dishimin të muslimanët, mua ti ku dhem shumë edhe kushton shumë. Nëse këtë, dhe njerë po e thë, muslimanët nuk e kanë të qartë se shka do të thotë vahji në bas të cilit vinë paralajmërimet më pas, fejen nuk mundesh të jetësojsh e të ngritës o të tjesht të kuptojsh. Keme të zonë koma në gjdo a jetë edhe në gjdo a ditë mund të razohësh. Nuk duke të kapshme. Për atë ato, tash kanë bënë se, kam thonë Rasulullah a.s. ka qenë njëri inteligent, i aftë në mendje, i pjekur me kushtet e veçanta, i cili gjatë një përpjekje, dhe më thonë qëndrimin në Hira, tash akuzë, në Hira ka thonë atë shumë ka medituar Rasulullah a.s. në atë shpel, deri sa aj i kam pjek kushtet e sistemi të mbrëndshëm, që aj të fletë gjerët të tila, dhe më thonë vargjën, si kur a i kërimë ose hadithët. Dhe më thonë nuk është shpallje si pas atyre, por është një arritje gjatë një përpjekje shumë të vështirë, një ushtrimi mbrënd shumë shpirtëror, i cili e ka ngritë Muhammedin deri në atë nivel që ajë të fletë kësi sende. Kjo është një akuzë. Akuzat që dhe kanë thonë se aja është i smutë ose i goditur nga epilepsia. Dhe në trans kur ka danën, ka filluar të fletë ose të reziton kësi vargje. Një transmitim, një akuzë që dhe thonë se Rasulullah ka mësuan nga i prifti të cilin e takojnë në Sham, Buhejra, e Rahibi, nga a i thotë kam suhë. Këto janë krejt gjarën të pa baza, në bazë të hadithet të vartet, të cilin e transmiton
Aisha Adne, krasa saj, do më thonë të t'i bojmë analizat tona. Në ashtrojt pjetë që pse Rasulullah a.s. në momentin e parë e ka pa Gjibrilin a.s. në formën e ti reale. Një, e dita, pse Rasulullah a.s. është friguar, është trishtuar ka fillu të drillën, kur ne dim se dashuria Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj Muhammedit a.s. që ka pas mundësi që Allahu para prakisht të mbjell garancën, sigurien edhe qetësien në zemrën edhe shpirtin e Muhammed a.s. në Hira. Edhe ajta pranon kritësisht i qetë edhe dhe tjeshtë. Këtë se ka bodhën, thënë Allah s.w. Gjibrili ka arë në formën e ti, ajë është frigurën edhe është trishtuar. Për shka Gjibrili a.s. e ka morë, ka shtërgurën e ka përqafuën tre herë. Kërë ka pasë mundësi për njerë, mi thomi krabis më rëbik e ledhi khele. Për shka Muhammed a.s. është frigurën atë shumë nga ki raste dhe kër i ka transmitu ose kër i ka bo analizët gjithë të gjohë i ka shku mendja me ndodhë, kretë variantat kanë qëtë të mundshme. Vetëm se ajo ashtë ose ajë të themë Gjibrili, asë njerës ka shku mendja sa në Gjibrili. Por kërëgarë të Khadija i ka thonë në u frigoha për i vetës, për vetë vetëm ka qenë për qëllim se u frigoha për i gjindave. Ka pëdu sa që gjindë. Dhe më thonë i ka shku mendja gjithë të sendë, po vetëm që ajë është Gjibrili, a lejse nëmë asë njerë nuk e shku mendja. Tash ne vojme pojnë më dalisë. Nëse Rasulullah a lejse nëtë nëmë ka qenë njëri i cili po e përgatit vetë vetëm që ajë ta ushtronë shpirti në mënirë të izoluar, të vetëmuar, duke pasuru dhe më thonë me asketizëm, me meditim, dhe më thonë e po përgatitit, që të mendonë në këtë formë. Nështë pjara se kur të venë në atë nivel, të ja po e ushtronë vetë vetëm, ti vite, edhe ke arrit atë nivel ku duhet, për shka po friguar ti me vetë vetës? Ti ja ke punu që ti vetë me arrit këtë rezultat. A kini po atë që njerëzit friguar nga njerë për i rezultatit vetë, të cilin e dëshiron, edhe për te investon edhe punon, su kur t'kisht qenë akuza e tire e mërtet. Për shumë një filan akademik ose një shkenftar, banë hunëmtime në laboratori, për të një sen, edhe banë përgjekje, investime, vite më ronë. Në momentin kur e arrin rezultatit, aja frigohet, a drillët, a trishtohet, a ndryshon gjirat, apo aja thjesht gëzohet, edhe qetsohet, preqësish edhe lirohet edhe e shprehet gëzim. Pra akuza e tire që kanë thonë se Rasulullah ka bo mushtrime shpirtrore, ose mentale, të them, kur ka arrit në atë nivel, dhe më thonë, nuk është, logikisht e kam fjallën, nuk është e arsishme. Kjo pije, dhe më thonë, pike në ujë. Kur nëse e mërë në akuzën tjetër që ajë ka qenë njëri i smur nga epizilepsia ose smuje tjera, kjo është marama që sharake. Thash për pike ka qenë vetëm të dilet nga konteksti e saj se vahji i qartë i Allahot të bohat i pa qartë. Kështu kanë qenë tentativët e tyre. Ne, dhe më thonë, bota gjithë mund ka pas njërë të somur. Por asë njëri për e tyre nuk manë me historia që njëri i somur, parë për asë njësit e somurje, të thurë, dhe më thonë, vargje, ose të bënë një libër, së për Kur'an Kerimi, edhe të thotë aqë fjalë, hadithë, shumë të rëndësishme, elementare, univerzale, humane, etjere, etjere, në bazë të tyre di teksteve, ku do të themelohet një shtetë, shumë i fort, juridik, i barabar, etjere, etjere, edhe do tjetë njënje të banë rezistencë, civilizimeve, kulturave, edhe ajë të mbjeton krejt akuzët në të gjitha kohët, në të gjitha vendet, shka të temë? A ka të ndohë dhe njëherë që një njëri ismorë të këtë aftësi të banë një gjithë të tyru. Edhe kjo akuzë do më tëtë është e pa basë. Do thotë zakonisht neve i pastrojmë ata sende që të mbetët ajo që ne po themi. Pra vahji është një fenomen dhe të kuri e jashtme. Kjo është do më thonë për akuzën e tretë. Flasim se kam thonë se e ka pasur ushtrim të mbrenshëm, do më thonë. A na po themi se vahja është dukuri e jashtme me argumente. Do më thonë në një, Gjibrili është paraqit në formën e ti reale në shpellën Hira, që të vërtetohet dhe të bindën të tjerët më pas se vahji Allah s.w.t. ka arë nga jashtë. Nuk është dëshirë e Muhammedit a.s. Asë nuk ka qenë përpjekje Muhammedit a.s. Asë nuk e ka ditë, asë nuk është ndërru, Rasulullah për atë. Së kur këtë qenë, së kur ata shka pëthojnë, që Rasulullah gjatë një përpjekje, ose një përgatitje ushtrim shpirtëror,
Dhe ka rritë ajo, thash ajo demantohet me atë se kjo s'ka dal nga mendja Rasulullahit pas dy vjetë ushtrime. Por ai duke qëndruar aty, duke pasur një qëndrim shumë negativ ndaj dukurive të shoqëri që kanë qenë aty poshtë në Mekke, ai vetëm mos e ka gjetë në atë mes. Dhe kjo ka qenë kujdestaria Allah subhanahu wa taala që ai po e afron në një nivel. Por Xhibrili me formën e tij reale, me siretin e tij real, është bot kritikisht e jashtme, jo e brendshme. Do thonë akuza e qefirëve, akuza e intelektualeve të tjerë, që ajo është do thonë një rezultat i përpjekjeve të brendshme, pa shkencisht të babazë. Do vetë paraqitja e saj. Pra, Xhibrili është një duhuri e jashtme e cila e sjell informatën me urdhër të Allahut subhanahu wa taala, kurse pejgamberi zakonisht është si një receiver i cili pranon valët. Dhe dham të njëjtën e përcjell tek të tjerët. Do të shohim më poshtë domethënë se si argumentohet edhe një herë në formë tjetër kjo, që Rasulullah është pejgamber profet i cili i ka ardhur në shpallje. Edhe jo vetëm Muhamedi alayhis salam, por asnjë njeri në pejgamberëve, ka pasur pejgamber, nuk ka pas informata që do të jetë ose ta lut Allah që ai do të jetë. Zakonisht ajo ka ardhur domethënë në bazë të ajet se Allah subhanahu wa taala i zgjedh njerëzit edhe ja çon kujt të do. Pastaj e vetëdijson se kjo është mandeti i Allahut subhanahu wa taala për të cilin do të angazhohesh, të punosh, të veprosh. Ati ka punë të vështira, ka obligime të rënda, ka ballafaqime, ka rezistencë. Nuk është vetëm në atë formën ne që e shohim se është knejsi dhe privilegj. Por aty para së gjithë është ka sakrificë. E ka shansën e lodhësh moralisht, por Allahu merr garancë se këtë punë se e trafton. Se Rasulullah alayhis salam më pas i ka thonë një ajet. Ka thonë ti nëse këtë e mandat të këshon në vend, unë do më thonë në atë formë të të vdes, të marrë shpirti. Me njëra dhe nuk ka forët që mund të mbronë, asë nuk të mbronë ajo që ti je profet. Në krasë asaj që është merit, është privilegjë, edhe është nivel shumë i dashur për neve të tjerë që se arrit, do më thonë të, por është sakrificë, mision, përpjekje, rezistencë, punë e të tjerë. Pra dukuria e vahjit është një fenomen i jashtëm. Një dietar, Mendimtari i madh dhe revolucioner i shquar Malik ibn Nabi, do të thotë për ju e kanë dëgjuar, e ka një libër Dhahirat al-Wahyi, dukuria e vahjit. Ka bën një libër të madh, domethënë, në të cilën e ka shqelluar vetëm këtë temë për të cilën ne sonte po flasim. Ne do të flasim shkurtimisht, ai ka bën një libër shumë të madh të zgjeruar, një studim mbi dukurinë e vahjit, gjithë një duke bazuar në atë se kjo është shumë element i rëndësishëm. Pra muslimanët do të vetëdijsohen që ta analizojnë, ta studiojnë, ta mësojnë, ta zbërthejnë mirë çështjen e vahjit të Allahut subhanahu wa taala, i cili vjen si një fenomen dhe bën ndryshim në njeriu dhe në njerëzia me anë të kësaj shpallje. Më pas autori ka numëruar disa pika me të cilat ka dashur të vërtetojnë edhe një herë këtë që po themi ne, se dukuria në të cilë Rasulullah a.s. jeshtë ndërprehë në vahjë 6 muaj. Ashtë edhe një argument plëtsu si e sa që po themi se vahjë është pranim nga në Allah s.w. Në thonë për nga mërë a.s. rrëna 6 muaj e thamë ka qeni dëshpruar. Mirë po rrëna 6 muaj është njërës ka thonën se mu ka paraqit Gjibrili, ose më ka sjell një ajet. Në thonë atë që ka paralajmruar Muhammed a.s. para 6 muajve ishte e vërtet, dhe do tash si një hikmet nga në Allah s.w.t. do t'i lihet kohë Rasulullah që të mendohet, të vendoset, të këmgullet në atë që ndodhi, edhe shoqëria më pas të mbetet tek ta një argument shumë i fuqishëm se pejgamberi mbrana 6 muajve s'ka folë më në mëndë Xhibrilit. Se sukur të kishtë qenë një paraqitje e rrejshme, ose sukur të kishtë qenë një prodhimi vetë vetës, a do të tonë të edhe sot e pash. Zdo prit këtë 6 muaj. A Rasulullah pastaj atë shumë ju ka bon si një vezvese në kokë për atë rast i cili u ndërprit, mos po përsëritet, tash transmetima të vërteta flasin se nga dash nga kodra të hullët vetë poshtë. Për shka mu hullë një njeri vetë poshtë, nëse qajot që të tjere përthojnë se vahji, tash vetëm një formë inspirimi ose prodhimi mendjes e intelektit e menqurijës ose prodhimi përpjekjeve në hira për të uslu shpirtin. A ka shansë që dikush të mbitet? Nga rezultati i mendjes vetë. Absolut, s'ka shansë.
Kjo është një argument, do të thotë se Rasulullah e ka pranu njëherë, dhe në spatë kohë të njëftohët të dihet që ka ndonë, pas taj tjera të kja spiguar, marrë të ibn Nufel e Khatijet e tjerë, kje e pas e në kanë qenë të shka e mirë. Të mirë po tash nuk ojë përsëritët. Edhe Rasulullah shumë i sinqert në Mekë. Në këtë njerë i tha se mu paracit me lakje, këto qertë i tha në shpunë shumë i pozitivë, nësi musë sali që i lanë që i ndonë. Pa më shtash s'po i vjenë, ki tash do të ndihet i në shpunë në Mekë. Se do më thonë Allah, si një lizë njerë, dishka të ti pojë, dishka pozitivë, tash s'po të vjenë. Ki ka mund me rejnë të popullin, shumë thjeshtë. Mi e thonë, po, në për natë dhe hejra, jam të shkurë dhe pëtakonë dhe Gjibrilin e Lejselam. Dhe që nuk që të mërë vetë vetë, nësë paku. Nuk është më rëzim, mua është me nga mërë api vetë. Nëse, dhe më thonë, po flasë me gjuhën e atyre. Por ajë gjash muaj, ka nejë, që është të krije në ullë. Të tjera ti kanë thonë, shka u po, nuk ishe besnik, se në mbajta manete, nuk të lejmruaj, e traktove atë punë. E që për e duron se është punë e vërtet, është punë realitet, është punë shpalli Allah, është punë pejgamberi Allah subhanahu wa taala. Tash mas 6 muaj në Mekë duke jasht për rrugën, ju ka lajmëruar presidenti. Në atë formë që tash kur e ka ngrit kokën e ka pa Xhibrilin i ulur ndërmjet qiellit edhe tokës. Kjo është edhe një garancë për atë, domethënë, që na në bazë të këtij transmetimi, edhe janë hikmetet e Allah subhanahu wa taala që e ka përgatitur vahjin bashkë në këtë formë. Që të mos i lihet hapsir as kujn, as një vend, as një kom që të thot diqka. Dhe me thonë, jo rasisht Rasulullah janë shpribuon, jo rasisht Rasulullah janë shtrishtu, jo rasisht e ka baktis hirajën, jo rasisht i ka thonë khatit që është mblon, jo rasisht Gjibrilin e ka pak, kitë të janë punë për të cilët ne pohesim një nga një dhe po analizojnë. Se su kur të mos këshin dohë që to, dhe me thonë, për nga mërë alisja nuk ka posë, mos i Gjibrilin i ardhë, mi thonë, ikra bis me rompi kelle dhi khalëk, edhe mi thonë ti e pejgamber, unë jam Xhibril a.s. edhe mi thonë selamu aleikum, shihemi dhe më thonë takohë. Rasulullah i qashtu i kjetë, zbrit ke preja një nëndë Mekë, edhe të ke njerë dhe se unë jam takuan me Xhibrilin, më ka sjenë shpalljen. Na, me shpar argumente e vërdetojshme. As një ndryshim së ndodhi. Që ajo kritësisht mund të ishte gënjeshtër, të cilën në, si musliman më pas, të da kishmi vështirë me mbrojtë. Se s'kish me faktin. Por nga momenti kur aje ka pa në Gjibrili, dhe nga ju pavje e ma dhe aja shtrishtuon, kjo vet është fakt fletë se diska i ka arë dhe i se ka dasht, asë se ka tërë, asë se ka një kushat. Edhe frika dhe ndryshimi i njërëve dhe tjera, me ohon ka ndohet diska e ma dhe. Ndërprikja e vahje që është mujë, dhe Rasulullah i që është tonë, me ohon i abitur, i mahnitur, i pikluar, i përzikëtur, me tendenca dhe tentativë këllumit, ri përstëritja dhe me ohon e vahjit, janë krejt argumentet e sinët zonë, dhe më thonë vendin e vend, është hikmeti Allah subhanu ta'ala që kemi përgjëtit në këtë formë, që ne të kemi argumente me antët e cilëve, dhe më thonë neve në qëtësohet shpirti, në fushon zemre, edhe e ndjejnë vetën se kjo me të vërtet është diçka në bazë të hadithit, ashtu së kushe thonë. Më pas 23 vite dhe më thonë, jo e dini se në fund, Rasulullah a.s. ka pasën shumë nëmër të madhë të umetit të cilët e kanë pahën, por gjithmonë vështirë është fillimi. Dhe një të folë tek për fillimin hapi i parë, kja ajë do të lajmëron në fillim Khatijën, do më ngrujnë vetë, Ebu Bekri radiallahu ta'ala në si shokë, edhe Alijen radiallahu ta'ala në si gjarminqë. Përshme që do të reka komunikua, se s'ka mundësi kujtë mi thonë, në nuk poflasim mas 20 vite, në pas taj e po vërtetohë, su mërë sot, në këtë shikullin tonë, nuk ka nevoj kjo biset, se a është Kurani liber hinor, dhe se Rasulullah ka qenë njeri për nga merë, nësi për të folë për shikullin 21. Këta e ka vërtetuar në nëmë praktikë, eksperienca, njerëzit, e kam të shmonë shkenca, e të tjerë. Dhe me të folë në atë kohë që shkam do, si ka filluar në thonë zbritja e vahjit. Nga vazhdimi i vahjit, i cili bënd të qartë në do të disa sende, me të cilë mund të vinë në këndërshtim, ata të cilët dojnë të fusin dëshim, dhe më thonë elementin e qëjtë në vahji, është se që nga fillimi ka pasën një dalim të veçantë edhe shumë kujdesu nga gjerë Rasulullah që të banë dalim ndërmjet Korani Kerimit edhe Hadithit. Koranin e ka lejuar të regjistrohet me njëherë, ka pasën shkrimtar të vahjit, shkrimtar të Korani Kerimit, special ekip, Rasulullah s'ka ditë me shkrujtë. Se arë kur i ka nërë dhe jetët, i ka pranu nga Gjibrili, edhe do në të Allah s'bën atale për një herë, do më thonë i ka në zonë për menç, edhe ka pas ekipën të cilët e regjistrojnë ajetën.
Dhe më thonë, Kurani i Kerimit e ka leju të regjistrohet, kurse fjallet e vetë të hadithët, nuk i ka leju le amë i fëllim. Për që nëmë që të bëhat dalimin në nërmjet vahjit, që vend bukfalisht, dhe më thonë, edhe me manon, edhe me shkronjë nga Allah, së më në të halë, dhe nërmjet hadithit i cili manon e ka nga Allah, për formulimi është nga Rasulullah. Kjo është një argument, për thëmë, që e ka bëhat dalimin Rasulullah, nërmjet asaj se kjo është vahji, i vërtet të cilin e pranoj. Ju të rëgohë shohë gërdoni se nga arë filan a jeti registrojë. Argumenti që të rrasë e Rasulullah a.s. shpesh herë në shpijet për shumë sende, të cilët nuk i ka ditë si njeri, por kritë si shash qeter si pengatar kër i ka nërë në botën. Ka pas e rrasë dhe i ka pijet Rasulullah edhe i ka thonën nuk di dhe më për këtë punë. Deri në momentin kër të më paracit shpallja, të më vjetë Gjibrili ose konkret Allah së para tale, të më informon për atë punë, unë ju tregoj. Eshtë, e është paracit pijtja, ka pas rrasë me mujtë të tërë Rasulullah i s'ka folat një fjallë për atë. Se s'ka arë Gjibrili, se ka lejmo Allah s'ka në tale, s'mu një tonë nga veqë e diqka. Në momentin kër i ka arë shpallje, për atë pijet që të parashtruar, Rasulullah i ka shkuar e ka taku njerën i dhe ka hënë sa Allah s'ka në tale, për të qështë që ju e parashtru, ka thonë kështu. Kjo është dhe më thonë edhe një argument, që ajë Rasul e pranon dhe më thonë shpalljen nga Allah subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë dhe më thonë edhe alfabetin se nuk ka ditën të shkruaj. Asë të lexon. Kurse për në një moment, ajtë fillon të reciton sende, ose të thonë ajete, më shkurt, bukfalisht, asë shumë të thurura, të përsosura, të ngjeshura, në këtë aspektet ashtë, përshumë në aspektin e gjuhës, e arabe, në aspektin e gramatikës, në aspektin e rrëdhikjes, në aspektet tjera gjuhësore si lëmi, një njëri që s'di me lezu, kur s'ka lezu, asë di me shkrujt, asë s'kam të gjuhë, si mundet për një herë, për një moment, të fletë qëqë fjallë të ronda, që t'i habitë dhe t'i mahlit, gjuhëtarë më të shquar të asajkoja dhe poetët më të shquar të asajkoja në më. Gjuhë e dini se në Mekke, se në dimoj zhvillohet që ka qenë, dhe më thonë gjuha, me onë të se cilës janë thurë, dhe më thonë poezi. Arabët ka qenë të shquar për poezi. Gati të thonë kështonë ka qenë në njire ati popullit poezia. Dhe më thonë njërës të qeshë të tunejtë, në ishë më cukur punë, kanë fillu në të thurin vjersha. Asë shumë e kanë pasë, dhe më thonë, të zhvilluar këtë njëni me qeter. Por ato kanë qenë, dhe më thonë, një loj trashigimie në basë familjeve dhe traditeve, ose tjesht njerëzit të cilët janë morën me një lezim, paka shumë. Dhe mi të ditë, o pejgamberi alayhis salam, asë shkrim, asë lezim, asë nuk ka qenë i shquar dhe njerë të merë pjesë në recitimin e poezive, ku është bon gjatë mujtë të shenjë të haqjit. Arabët kanë pasë të takim poezish në mujtë e haqjit, edhe janë lavdruar, janë me tjetërit. Rasulullah a.s. asë njerë këtë punë se ka bo, asë ka prezentuar. Për një herë po jam njësë po fletë sende, edhe ato patë shquar i këtë meke, më pas ju do të shimë një këtë me bo të atime, njëoni për i matë njëllë dhe atine, ka thonë mara jo, si shtepe poezi, shka po fletë Rasulullah. Po të mërë ju e dini se i di poezit edhe të njerëzve edhe të gjinave njëoni për i arabe, shka ka tjenë. Që ka borë pjesë në bisedime me Rasulullah, në fëllim, më pas do të shumë. Kur është këthi ki negociuës, moshrikët e kanë pritë që një monës e kanë pritë se ki njeri, tash Rasulullah në alisë me fjallë tona e shtëri, do më thonë për toke. Se ki ti poezit edhe të gjina dhe njëllë. Kur ka këthi që ki njeri, nga bisedë me Rasulullah, ka thonë libni, se ajo punë shka konflikti aji, si shë nasë poezijës kur. Ka ishte diska tjetër, po të më njëllë e dirë të thonë i ti poezit e njerëzve të gjina. Ama ishte diska shumë më lërë. Do më thonë ka qena, vahji i Allah subhanahu wa ta'ala. Me ka është në esonte, këtë dhe më të përfërdojme dhe thamë ne, do të fillojmë në kapitullin e ditë, dhe më thonë, nga ki moment, kur pejgamberi alayhis salam më vetëm është pejgamberi Allahut, edhe është i shpallur, dhe më thonë, nga Allah subhanahu wa ta'ala, dhe ki e ditë, ose është pejgamber, dhe më thonë, fillon kapitulli i ditë, prej shpalljes, deri në hijretin ose emigrimin në Rasulullah alayhis salatu wassalam, inshallah takohemi për të mirë, assalamu alaikum, rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله
Sallallahu